deboche. Agora um minuto de deboche. Përshëndetje shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu këtu nga Rinora 4 në Zvicër. Pranë meje kom me zotin Fadil Vokri, kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, një personalitet brillant i cili do të na japë një intervistë të shkurtër për ne mërgjimtarët këtu në Zvicër. Përshëndetje dhe mirë se vini në Zvicër, zoti Fadil Vokri. Mirë se vini. Unë e nëmër të mërgjimtarve këtu në Zvicër, i uroj juve, po dhe gjithë shqiptarve ku do që janë pranimin e Kosovës në UEFA edhe në FIFA. Ju falenderoj nga zemra. Qka kishit mi porositë në mërgatën, sa ju kanë përkranë dhe qëfar ishte ajo ndjenja kur ishit në FIFA edhe në UEFA? Po pikëspori këtu jemi në vendin ku është vend takimi i gjithë shqiptarëve, po saqërisht në Zürich dhe me rrethin, ku Rinora 4 gjithmonë ka qenë në mbështetje si të sportistëve ashtu edhe në kohëra dhe më të vështira, dhe shfrytëzoj rastin që përmes televizionit juaj t'i falenderoj të gjithë bashkëpronorët. E një ndër arsyet është me qenë se edhe zoti Flamur Bunjoku është antarë dhe i komitet e ekzekutiv të Federatës Futbolit Kosovës, i cili është së bashku me mua në Mexico City, dhe mendoj që punën që ne që kemi bërë dhe përkrojen që kemi pasur nga Rinora 4, mendoj që është për çdo lavdat. Pranimi unë në UEFA dhe FIFA është një rëndësi të veçantë, pas izolimit shumë vjeqarë dhe një ëndrë të kamoqme të shumë gjeneratave, të shumë lejtarve, një sakrifici e zakonshme e shumë njëzve që kam punua në për klube dhe kam dorë edhe mjetë e materialin nga bugjeti familjar për të mbajtër gjallë futbolin e Kosovës në kushtet të vështira, dhe pas një izolimi shumë vjeqarë me gjithat arritëm që këtë ëndrë të bëjmë realitet. Dhe mendoj që kjo është një gëzim i papërshkueshëm për të gjithë neve që kemi qenë rreth futbollit, edhe gjeneratat, edhe paraardhësit e mi, dhe mendoj që është kjo një kurorëzim i një pune shumë vjeçare. Zvicra është një shtet mik dhe duhet të respektojmë si e tillë. Ndonjëherë ka rastet momentit përplasje dhe divergjenca, mirë po, me gjithat me ndoj që Zvicra është një shtetë me Kosovës dhe ashtu duhet të jetë dhe edhe ne ashtu duhet të trajtojmë. Faleminderit, punë të mirë. Shikues të Radio Televizionit Syri Blu këtu në Zvicër, pranë meje me kënaqësi kam ftuar edhe trenerin e parë të klubit FC Iliria nga Sollotuni, i cili garon, siç e cekëm edhe më herët, në ligën e dytë regionale dhe gjendet në vendin e parë për të kapë edhe në ligën
e dytë interregionale. Pepi, përshëndetje që ke artur në Rinore 4 të festojmë së bashku e pranimin e Kosovës në UEFA dhe FIFA. Çfarë na thoni ju rreth kësaj ngjarje? Përshëndetje Spari. Vjen mirë shumë kjo atmosferë Spari për pranimin në UEFA, në FIFA, Kosovën vjen mirë shumë. Kjo natë ne djesin një farë knasësi për neve, një farë një në kanë hapë një rrugë për cilë mas për lejtarët e tonë, Kosovare, është rruga e hapështi, vesh punë të para. Lejtarët, në atë moment ishmi bashkë, na kishim lojë dhe kur mërën vesh, ishmi në kabinë dhe atmosfera ke super. Shikues të radio televizionit Syri Blu, këtu pranë meje kom edhe pronarin cilin pak merret folëm edhe me kryetarin e Federatës të Futbollit të Kosovës, zoti Fadil Vokri, për Rinora 4. Pranë meje kom edhe pronarin Shabanin, i cilin Fadil Vokri tha shumë fjalë të mira për një mbështetje cilët i jep shqiptarve kudo që janë, po njerit edhe futbollit kosovar. Shaban, urime dhe juve pra FIFA dhe UEFA. Faleminderit edhe unë uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë pranimin e FIFA dhe UEFA. Kjo ishte njëri ndër gëzimet më të mëdha pas pavarësisë së Kosovës, ku edhe na këtu në Zvicër jemi gëzuar kështu pa mas dhe shpresoj rastin t'ju uroj të gjithëve. Po ndjenjet ishin si çdo i ri, si çdo shqiptar që priste një vendim të tillë. Me të se kishëm fjallë të mira nga të gjithë, për duke unisë edhe nga kryetari Federatës Futbolit Kosovë, zotri Fadil Vokri, se kemi një mbështetje të madhe nga miqë tanë, miqë në dërkomtarë, miqë të fuqishëm dërkomtarë që nga kam mbështetë gjithë ku, atërë disi me ishëm më të relaxuarës e më të litësuarës. Ne shqiptarët shpejti afrohemi gëzimit dhe disi e rokim për para, po ishte me dëvërtet ashtu edhe ishte një rast, si të thëmë, po ishte edhe një dëshirë e janja që së do ma erët që të ishim në FIFA dhe UEFA, po me të se edhe nuk ishte i vonuar, po ju edhe ashtu se o që kemi menduar disa. Faleminderit edhe për jush edhe për televizionin Syri Blu, që çdo herë ka qenë në mbështetjet e gjitha aktivitetet tona, po ashtu edhe aktiviteteve të Federatës Futbolit Kosovës. Pra ndaj ju uroj edhe njerë dhe ju dëshiroj një natë të mirë. Kaloni sa më mirë në këtë mbrëmjet e sotme. Shikues të radio televizionit Syri Blu, pranë me kam edhe një nga udhëheqësit kryesor të klubit FC Iliria nga Sallotuni, i cili bën gara në ligën e dytë regionale dhe për momentin gjithën në vendin e parë, cilin pretendon edhe në ligën e dytë interregionale të kapet vitin e arshëm. Pra, pranë me është Rahim Dakaj. Përshëndetje, zoti Rahim. Përshëndetje. Sonde jemi të buar këtu në këtë mbrëmje, që të festojmë me pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Qëfar ju ka shtyrë që të vini këtu klubin FC Iliria, pasi që pas vetit keni edhe një ushtrim brapa? Falënderit, neve nga ka shtyrë se ne kena pas edhe ftesën prej Rinorës, falënderoj edhe Rinorën, po ashtu duke shqyrë që këtu jena të festu pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA, që mbrëmje ma mirë nuk të gjejmë asë njëherë. Pranimi Kosovës në UEFA në FIFA është diçka që ka qenë shumë e dëshirueshme nga gjithë shqiptarët, po me mundin e gjithëve që kanë bërë dhe përpjekjet e tyre, më në fund ja arritëm qëllimin dhe ju uroj të gjithë
për pranimin e Kosovës në UEFA dhe FIFA. Faleminderit, përshëndetje edhe Syrin Blu. Shikues të radio televizionit Syri Blu, përshëndetje, këtu nga Rino Rakata kemi edhe kryetarin e klubeve të futbolit shqiptar në Zvicër, zotit Skender Thaci. Zotit Thaci, mirë mbrama. Mirë mbrama, përshëndetje për ju dhe për gjithë shikuesit të radio televizionit Syri Blu. Zotit Thaci, ju në këtë mbramje jemi duke festuar pranimin e futbolit të Kosovës, apo thjesht të themi të Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Si e ndjeni këtë mbrëmje së bashku duke festuar? Po, këtu jemi bashkërisht me Federatën e Futbollit të Kosovës, konkretisht me zotin Fadil Voklin dhe nën kryetarin e parë të Federatës së Futbollit të Kosovës, nën kryetari Agimi. Dua t'i falenderoj të gjithë stafin organizativ të Federatës së Futbollit të Kosovës për gjithë punën e kontributit dhe për kushtimin të cilin e bërë që me në fond Federata e Futbollit të Kosovës të antrasohet me dy shpijat e sportit me ramenës ndërkombëtare të UEFA-s natyrisht edhe kjo fundit që ishte në FIFA. Pra, për të përgjithë pyetjes suaj, këtu jemi duke festuar bashkarisht me gjitha klubet e futbollit shqiptar në Zvicër dhe në emër të Unionit të Klubeve të Futbollit Shqiptar në Zvicër, uroj të gjithë klubeve pranimin e Federatës së Futbollit të Kosovës në dy shtëpijat e sportit ndërkombëtar. Ne jashtëzakonisht kemi qenë të lumtur dhe të kënaqur, emocionet janë pa imagjinueshme dhe pa përshkrueshme. Kemi pritur shumë, kemi punuar jashtëzakonisht shumë që të vim deri në këtë moment. Ka qenë një ditë historike, unë konsideroj që muaji maj është muaj historik për Komitetin e Sportit të Shqiptarëve në veçanti dhe mbar botën, pra muaj mund të them dhe kjo po përshihet atmosfera sotit se të jemi sot bashkëri duke festuar, duke vëzuar, duke kënaqur për pranimin e Federatës. Dhe uroj që të kemi sukses, pra të na pritet një punë e madhe që të mobilizohemi edhe natyrisht të ndihmojmë me Federatën se cila ka nevojë sot për mobilizim dhe organizimin e saj dhe në strukturën për të kualifikuar në qoftë në UEFA apo në FIFA. Është vërtet që ka pas edhe federata tjetër që nuk kanë qenë të kënaqur, faktikisht nuk kanë qenë se kanë pas dëshirën që federata futbollit të antarësohet, Zvicra, Serbia natyrisht, ato e dim që edhe natyrisht Malizi, po Serbia natyrisht, Zvicra mendoj që ka pas edhe atë vërejtin e vetë, duke pasur pasysh litarët shqiptarë, të cilët lujnë e kumëtarën e Zvicres, mendoj që kjo ka qenë e pretexti, si do qofë neve, jemi antarësuar, neve jemi në nëmbrellën në UEFA-s, neve do të punojmë dhe do të burnojmë ashtu bashkësht në gjitha federatat, ashtu si që ka thënë edhe Vokli, po i citoj edhe fjallet e kryetarit të Vokli, dhe ne kemi pasur miqë, do të konsiderojmë miqë, dhe prapë do të jenë miqë tarë. Falemderit të gjithë shikusve të radio të zorës Syri Blu, falemderit të sportistëve, sportdashtësve, falemderit federatës, falemderit edhe futbolistëve të kombëtarës së Zvicrës, edhe ata natyrisht kanë kontributin e veç që sot jemi këtu të festojmë gjithë së bashku. Urime juve, urime gjithë shqiptarëve kudo që jenë në mbar rrugën tokësor. Falemderit. Përshëndetje shikues televizionit Syri Blu këtu në Zvicër. Kemi edhe zotin Arsim, i cili është edhe kryetar i klubit futbolistik Kosova këtu në Cyri. Zoti Arsim, në thuni disa fjalë, si ishte ndjenja tek ju po edhe tek klubi FC Kosova këtu në Cyri pas pranimit Kosovës në UEFA dhe në FIFA? S'kam fjalë për me përshkruve këtë far fenomeni, këtë far të mirë që nga ka ndodhë neve, që mirë me futbol kërësisht të mënë sportista. Për mu personalisht kanë gjenë një djenë jashtë zakonisht e kanëshme, e mirë, edhe në klubë është transmitu kështu. Problemi kanë qenë ato sfidat politike që u lojtën prapavi në kongresin e UEFA-s kërësisht e FIFA, mos e kemi pasë të probleme se ma pak. Mirë po në fund Vokri me komplet ekipin e tina,
me lëbimin që ka bo me muje, me vite, ja ka rritë qëllimit edhe është mirë që fëmijët, lojtarët, futbolistët, tash ta kenë shansën e barabartë me matën vetën, dhe më thonë me aftësitë e veta, edhe me kolegët e vetë nga shtetet e tjera të Evropës që në antarët të UEFA-s, por pastaj edhe të antarët të FIFA-s. Çështja e Zvicrës tash votimi ka qenë i fshehur, tash si sportist mua më thon ka qenë votimi i fshehur, ata janë shprehë domon përfaqësuesi i tyre, pasandej që ka qenë një pauza që ka kërkuar që u votu në mënyrën se si u votu atë në mënyrë të fshehur, jo të hapur, ka qenë në favor të Kosovës, kënë se sa e kanë nuhotën që disa antarët do të jenë kundër, dhe ma mirë është në me konë që mësë me ndiku të tjera të kështë më ratë. Në fakt, unë nuk e di, nuk besoj që e di dikush tjetër, por fakt është që mënyrë të hapur ka pas ndikim të une ka ndiku negativisht. Në mënë, shpreha delegatit e përfaqësuesit të Federatës Futbolit Zicerane është dokë negative, shumë tjesht, në mënë me ndikim negativ në delegatit. Aja procedur kaloj ka qenë shumë e rëndë në Budapest, Meksikosisht e një problem i madh, edhe procedura e votimit ka qenë pak më ndryshe, kështu më radh, ka qenë shtetet tjera aty, nuk janë kohë vetëm këtu që shtetet evropiane, po them, ose përfaqësuesi e Federatës Evropiane, më rëndësi, na jemi aty ku duhet me qenë, e gola Serbisë, në të bëjnë çka dojnë, ata se qeni kalohme për ta, se më ati kemi qitën mas qafë dhe jemi të marrë punët tona, më rëndësi që futbolista tonë kam i matën forësat me futbolista tjerë në gjdo kategori. Tash, neve në Kosovë me futbolin e dim që jemi mrapa, e kemi infrastrukturë, probleme, kështu më radhë, por njëm shumë optimist që qeveria, Ministria Sportit, falemderit të uniroj edhe Federatës Kosovës edhe njëherë pranimin në UEFA dhe në FIFA, e bukret me gjithë ekipe, me gjithë ata që kanë dimu, se si në atyre në vetë, edhe i përgëzaj shqiptarët, ku do që janë ata, jo në Kosovë, për këtë arritur të modës, edhe kja forësën edhe shtetësi në Kosovës, edhe si shtash pak maherët, ju ndimon edhe lejtaro që me motën forësën me kolegët e vetë në për klubet të ndryshme, në për shtetë ndryshme, edhe mendoj që kemi mja dalë që me kalimin e vitës, viteve me qenë edhe kundërshtarë të ndenë, qofë në lojën ekipore, apo në lojën e shtetërorë në mundë të reprezentacionë. Shikues të radio televizionit Syri Blu, për me është Arbeni, përshëndetje dhe mirë se na vjen. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Arben, në thujt lutem, si e keni ndi vetën për pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA? Si gjithë shqiptarët jeni shumë të gëzumë, na si futbolist, na kanë qelë dyrë në Evropë, po këndesh ma herë shumë të pranohet Kosova, edhe pse kanë lutë shumë Kosovarë për Shqipërinë, për komtarën, ku që zinë një komtarë e kena poste i tash, po ju kanë qenë tash mundësi që të luajnë edhe për Kosovën. E shpresoj që kena tash mundësit ma shumë se ma herë. Në Zvicër jena 26 klube shqiptare, futbolit, mendoj se unë shpërneve një përparësi tani. Unë jam trener të FC Rilindja e Burgdorfit. Faleminderit për juve se ju këmë përcjell gjithë, sin boks, sin futbolin i kanë të angazhum. Faleminderit për juve. Kena orë pi Bernit, pi kantonit Bernit, edhe me gjithë qef kena orë, minëzit që e kena prit të vina dhe ta festojnë asante. Shikues të radio televizionit Syri Blu këtu në Zvicër. Zotë një gjatë përshëndetje dhe mirë se na vini këtu në Erinora 4. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesë. Zotë një gjatë, në thuni ju lutem, si e keni ndje vetën pranimin e Kosovës në FIFA dhe në UEFA? Po na shumë mirë kemi ndje vetën, se kemi prit një kohë shumë gjatë, dhe me thunë për me pranu Kosovën në UEFA edhe në FIFA.
edhe fatmirësisht jemi shumë gëzuar. Pa tjetër se unë të dojmë me festu se unë të këtë në cërë, njerë të faliminderojmë prënorin e Rinora 4, cili në kaftu së unë të, ka të, nga, do me thë, krejtë Zvicra, marim pjesë gjitha klubet shqiptare, cilë jënë në Zvicër, po ashtu kemi edhe musafir nga Kosova, kemi zotin Fadil Vokri, kryetari Federatës Futbolit Kosovës, edhe kështu si dojna me festu së unë të, se kemi një fest më dhe një gzimt më. Shikues të radio televizionit Syri Blu, pranë me në gjatë Ardërgjona, njerit edhe baba i të riu të talentuar i cili luan ben Florent Ardërgjonaj, sa është gjali dhe sa jeni të kënaqur me atë në Young Boys më duket? Po, në Young Boys, ashtu është. Po, na për momentin jemi shumë të kënaqur, sidomos Florenti është shumë i kënaqur, se që 2 vite e gjysë, 3, më zgabosha datën, luan dhe më thonë, në Young Boys, në ekipin në partë Young Boysit, e cili është në vendin e dytë në Zvicër Young Boysit për momentin, edhe kështu që jemi një shumë të knasëm. Presim ftesën nga ju, edhe me një herë na do të vinë në studion në juj, edhe t'ju vizitojmë. Jem nënkryetar në klubin e futbolit, klubin futbolistik FC Rilindja në Burgdorf, cilin jemi në ligën e tretë, edhe jemi aktiv, do më thonë, aktivist edhe e japin atë mundësin, gjithë shka kemi në, do më thonë. FC Rilindja, Burgdorf, cili është i formum, qysh nga viti 1995, do më thonë 21 viteve që ka bo, e që e gziston në Zvicër. Mund, do më thonë, lirish, mund, do më thonë, që një, është një nga klubet më të vjetër këtu në Zvicër. Atere, FC Rilindjes, po dhe juve, po dhe gjithë Kosovës edhe gjithë shqiptarve kudo që janë, për këtë natë festive ju uroj gjithat mirat dhe në UEFA poshtë në FIFA. Faleminderit shumë, edhe unë ju uroj. Shikues të radio televizionit Syri Blu këtu në Zvicër, zoti driton mirë se na vini këtu në këtë intervist. Mirë se gjemë, faleminderit për mirë pritje. Atëre, driton, në thonit lullutëm, sa e keni ndi vetën të kënaqën për pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA? Po, për ne është jo një rrugë shumë e mirë dhe andër rajona që kena pa, edhe besoj që me lejtarë që kemë në asini diaspor, si në Kosovë, që duhet të kalzojmë vetën, edhe ata, për ta shumë e mirë diçka, edhe ndim vetën shumë mirë. S'po di me ta përshkruaj, shumë, kena pas emocione, edhe jena këtë shumë, jena të kjoqëm. E oruam Fadilit edhe Flamur Bunjakit që na kam përfacua ata në Meksiko, edhe suksese se aty në edhe vënive. Këtu pranë meje kom edhe trenerin e klubit FC Iliria, zotin Jashar Ajdini, i cili ka ardhën enkas nga Solotuni këtu për të festuar pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Mirë broma e njerë urime gjithë shqiptarve për pranimin në FIFA e në UEFA të Kosovës. Une mund të vëthom se këtë klubi jonë me një gazmend motë e kemi prejtë këtë, e në këtë kemi qonë para televizorve në ZTI Fadil Vokri, kure kom pa unja kom njësë me kajtë. Kjo moment i modhë për këtë shqiptarët në botë. Shumë. Valla e është një moment i veçanë për këtë shqiptarët në botë, po e në për ne të FC Ilirijës, që ashtu e ne luftojmë për këtë shqiptarët në botë. Një njeri me dijave, një njeri që në motivoni këtëve, në është knaci me ju me qonë në zbashku, e ne gjithë mund dhe në zbashku me këtë shqiptarët, po ku të jenë, e ne për të qishë rasti. Oh!
Bankas, eftova këtu edhe tifozin e partë të klubit FC Iliria, i cili e ka motivuar dhe e motivon e mbështet në çdo rast gjithkund ku është FC Iliria që të futet edhe në ligën e dytë interregionale. Prandaj tifoz na u prezanto. Unë jam Fekret Shaini, nga komuna e Gostivarit, jetoj në Sollotun, Zvicrës, që 25 vite, edhe si që përmendat edhe ju, tifoz i FC Ilirisë, edhe shumë krenar. Kjo ka qenë një kënaqësi për gjithë shqiptarët, kudo që janë, a janë Maqedonisë, Shqipërisë, Kosovës, Luginës, Preshevës, një hap tepër i madh për gjithë shqiptarët, kudo që janë, edhe gëzim jashtëzakonisht i madh. Ju jeni vetë shqiptar, mund edhe vetë me disë qëfar kënaqësi është. Inshallah, gjithë së bashku, se do jenë edhe shumë klube tjerë këtu në Zvicër, që ka miren me sportën me dhonë të futbolit, edhe besoj, shpresoj se do kalojmë një natë shumë të bukur gjithë së bashku këta. Përshëndetje, Siri Blu.
një delegacioni në Ibiza dhe isha në bujnë ma shpejt, edhe në avit krejt në shërgjët të tenë si bala të këtës bashkë në misu të nërë, e sa në të jetë që ka këtë në rjushin sa në mirë.